Nisë dhe ju dhe një të për... Në ditën e 5 të grevës. Po pra, jam shumë i keqardhur që jam sot tu me grevistët, që të jemi sinqert, kam patur sinjal, telefonat që të vija për t'i vizituar, për arsye se kam panur gjitha këto forma proteste që organizohen, shpesh herë ka ndërhyrje të politikës për të futur divergjenca, për mos t'i politizuar dhe të tjera historira të kësaj natyre. Unë jam si një qytetar i qarkut Fierit tu, po edhe si një ish drejtues, ish deputet i Parlamentit Shqiptar, për të qenë bashk me gjithë grevistët që janë sot tu. Janë, si që shikoni, në gjendje vërtet shumë të keqe, janë në një gjendje të mjerushme, do këto janë ditën e 5 të grevës, e vetë mja gjë që këta falderojnë janë mjekët apo infermierët që vinë dhe i vizitojnë dhe shteti nuk ekziston për ta. Nuk ekziston as prefektura, nuk ekziston bashkia, nuk ekzistojnë deputetët e qarkut, janë lënë në mëshirë të fatit. Janë në drejtën e tyre, problemi tyre tashmë është shumë publik, problemi tyre tani është vërtet shqetësus dhe kanë të drejt, gjithë opinioni u jep të drejt, kanë vite tashmë pa marë pagat e tyre, kanë ilaçe për të blerë dhe janë të borxhuar deri në grykthon, as borxhlit nuk gjejnë më që të marrin lek borx, po borxhlit tani thot njëri nga zotërit tu, po i marrin në mbrojtje që mos të psojnë gjë për arsye se u mbeten lekët pa marrë që këta u kanë borx këtyre. Atëre ky shtet që mburret me kaq madhështi për këto arritje të mëdha të ekonomisë tonë, të vëj dorë mbi qytetarët e Mallakastrës, të vëj dorë mbi këta punonjës që kanë muaj pa marë pagat e tyre dhe kanë fëmijët e tyre pa bukë, të japë të drejtën e tyre, të ndërhyjte kompania dhe mos të hedhë topin sande e këte, pasi kompania që kanë në koncesion apo privatizuar apo e përdor uzinën apo stacionin e pompimit të ujit apo në stacionin elektrik, absolutisht që kanë lidhje me shtetin dhe me shtetarët. Absolutisht janë të lidhur vetë pushtetarët dhe parat janë të tyre. Këto e ce jakjet, hedhjet e topit sa ndë e këtej, me alpetrolin, me bankersat, me uzinën e naftës dhe me stacionin këtu, janë lojra që bëjnë pushtetarët dhe që i bënë Edi Rama si kryeministër dhe gjithë qeveria e ti e korruptuar deri në palcë. Kanë arritë deri atje sa këta zotërinë të thonë, ne nuk kemi më shqiptarë, nuk na duan më, duhet të ikim nga Shqipëria. Por të harrojnë se nuk do ikim, ne do jemi në mbështetje të tyre dhe unë flasë si një qytetar i Fierit dhe absolutisht nuk dua ta politizoj dhe absolutisht jo për kredo politike. Do të më vinde turp nga vetja në qëse do të flisja në këtë mënyrë tu. Këta janë këtu në ditë shumë të vështira, në ditë në 5 të grevës, në qofse qeveria, në qofse Edi Rama, në qofse deputet e qarkut, presin që larë qoftë se fjallas bje gjë të pësojnë do një nga këta dhe atëre të sensibilizohen, atëre të vi turp dhe do të përballen vërtet me furin e kryetarve shqiptar gjithandej. Këtë se nuk disha të them tjetër. Shteti mund përdor dhe fort, po mund gjerë dhe shteta. Eshtë shtetë, nuk mund të hangë atë. Po unë që ti mund të ashtë vetë unë me kartënia. Absolutisht. Edhe si ku tjetë momenti fundi i thonë, ti do më të eshtë dhe spital, u prapë nuk shkoj spital. Në skemi se të bemi në sakrifica sublime, deri tek...